Jemi në programin ton Takimi pasdites dhe sot kemi zgjedhur një temë të vështirë, por besoj edhe të rëndësishme për diskutuar së bashku. Të flasësh për sëmundjen e kancerit asnjëherë nuk ka qenë lehtë, por duke pasur parasysh që vitet e fundit trajtimet japin shumë të tepër shpresë për pacientët, po ashtu edhe shumë personazhe, shumë ndoshta të smur me këtë lloj diagnoze kanë marrë përsipër dhe kanë bërë publike historitë e tyre. Sigurisht që ka ndryshuar edhe mentaliteti dhe shoqëria është emancipuar njëkohësisht dhe gjithnjë më e lehtë bëhet për të folur për këtë sëmundje. Nga ana tjetër, informacioni në lidhje me të shumë i rëndësishëm dhe sa më shumë të flitet aq më mirë është, gjithmonë duke pasur parasysh që kurimi më i mirë është ai i parandaluarit, kështu që sa herë që trajtojmë tema të tilla, gjithmonë të rreqim vëmendjen që kontrollet paraprake janë gjithmonë zgjidhja më e mirë dhe kura më e mirë për t'i paraprirë në fakt sëmundjeve të tilla, sëmundjeve terminale. Në fakt për herë të parë publikisht për kancerin është folur diku në fillim të viteve 70, ka qenë zonja e parë e Amerikës, ka qenë Betty Ford, bashkëshortja e presidentit Gerald Ford, e cila për herë të parë foli për betejën e saj me kancerin dhe që nga ai moment të drejtat e pacientëve u legjitimuan. Pikërisht sot në programin tonë do të flasim për këtë moment të rëndësishëm, se sa e drejtë është, sa të drejta ka pacienti, çfarë ndodh praktikisht në Shqipëri në lidhje me informacionin që merr pacienti në raport me sëmundjen e vet. Sa duhet të di ai diagnozën e tij, sa i thuhet nga ana e mjekëve, po ashtu edhe në raport me kohëzgjatjen e jetës që ndoshta edhe mund të jetë e parashikueshme nga ana e mjekëve. Do të cillim një histori mjaft interesante në fakt sot në studio, më pas do ta prezantojmë edhe do ta falenderoj pa diskutim zonjën që ka ndarë me ne. Por fillimisht do të prezantoj panelin. Janë dy zotrinj të cilët përfaqësojnë një moment shumë të rëndësishëm. Ndoshta nuk keni dëgjuar shpesh të flitet për kujdesin paliativ. Është kujdesi i cili i jepet të smurit në momentin kur ai konsiderohet i smur terminal. Por në fakt ndoshta nuk jam shumë e saktë. Pikërisht për këtë arsye ne deshëm sot të kishim dy specialistë këtu në studion tonë për të mësuar më tepër se çfarë është kujdesi paliativ dhe cili pacient e merr atë. Kam në studio doktor Henrik Zotaj, drejtori i shërbimit onkologjik në Banesë në Tiranë. Mirë se erdhët. Për ta shpjeguar edhe një herë, në Banesë është emri është titulli juaj pra i shërbimit për ta kuptuar, sepse besoj që për herë të parë dëgjojnë edhe një herë drejtori i shërbimit onkologjik në Banesë, pra është një shërbim që ofrohet vetëm në shtëpi. I ftuar gjithashtu në studion tonë është doktor Kristo Huta, kryetari i shoqatës kombëtare të kujdesit paliativ. Mirë se erdhët, kënaqësi që kam këtu. Ne përpara se të fillojmë të flasim me të ftuarit në studio dhe të mësojmë më tepër rreth kujdesit paliativ, do të sjellim një histori. Është historia e një zonjë 67 vjeçare e cila vuan nga tumori në stomak. Ajo është Gjylfere Shira. Prej disa vitesh është diagnostikuar dhe ka nisur prej shumë vitesh pra betejën me këtë sëmundje të vështirë. Është në një fazë të cilën më mirë sa ne rrëfen ajo, në fakt, në insertin në vijim. E falenderojmë zonjën Gjylfere dhe ndjekim historinë e saj. Mirë, si ke qenë, mirë, ja, shumë e shqetësimet vogla, po mirë. Gjylfere Shira prej disa vitesh vuan nga tumori në stomak. Ndonë se si një ish infermiere, shpesh ajo është gjendur pranë njerëzve që kanë përjetuar lajme të hidhura, por kur nuk e kishte menduar që një ditë do të merrte ajo vetë një lajm të keq. Pas shumë kohësh në trajtimin intensiv të mjekëve, e pasi fiziku i saj pushoi së përballuari kimioterapin pas vetëm 2 seancash, prej 2 vitesh 67 vjeçarja, nën e 4 vajzave, merr mjekimin në shtëpi, falqendrës së shërbimit onkologjik në Banesë. Një ekip mjekësor i përbërë nga infermierja, punonjëse sociale, e kur është e nevojshme edhe një mjek, janë vizitor të përhershëm të Banesës së saj. Unë para 7 vjetëve kam pas shqetësime për një kohë të gjatë. Në bazë vizitave që unë e bëra,
u diagnostikova me tumor në stomak. Unë paka shumë dyshojsha dhe vetë. Dhe kur mu përcaktu diagnoza, natën e parë kam pi valium. Se për momentin më doli gjumi dhe thash do vdes. Edhe piva valium. Natën e dytë, i thash jo, nuk të pi valium, sepse një ditë kam lindë dhe një ditë të vdes. Do të amposhtë smunjen me moralin tim. Tri herë në javë infermierja dhe punonjëse sociale shkojnë të vizitojnë gjylferen në shtëpinë e saj, ndonë se mjekimet të cilat i merr në shtrat, tani janë bërë shoqërues të përhershëm të ditëve të saj, gjylferja nuk i është dorëzuar ilaçeve. Me një energji që ja jep dëshira për jetën, një energji që ta kishte zili kushdo, ajo e jeton në maksimum çdo ditë. Qomë në mëngjes, njerë më së pari i shërbej vetës time. Filloj me ushqimin, që du të ha, po më zgjatë si kohë, për arsye se stomaku im është 3/4 të shhequr, une duhet që të vazhdoj për një kohë shumë të gjatë, gjysore, një orë bëvaki që unë duhet të ha mëngjezin. Pastaj, për kohën që më të pronë, unë e dalë dhe shkoj e pi një qaj, bashkohem o me motrat e mia, o me vajzat, dhe e kaloj një kohë, një orësh. Diku në profesion infermiere, një person që kujdese për të tjerët, sot gjylferja është ajo që merr kujdesin që i ofrojnë të tjerët. Behije Brazda, infermierja që e ndjek prej 2 vitesh gjylferen, dhe Anila Koçollari, punonjësa sociale e qendrës së shërbimit onkologjik në Banesë, janë 2 prej punonjësve të kësaj qendre që ofron kujdesin paliativ. Ky është një shërbim mjekësor që synon jo vetëm të shërojë pacientin, por të sigurojë cilësinë e ditëve të tij, si nga ana shëndetësore, ashtu dhe nga ajo psikologjike e sociale. Punojësi social është halk e rëndësishme e ekipit multidisiplinar në shërbimin paliativ. Mundohemi të gjendemi pranë dhe i gjendemi pranë pacientit që në momentin që hap kartelën pranë qendrës tonë. Vlerësojmë gjendjen psikosociale të tij dhe është shumë e rëndësishme që të gjendemi pranë pacientit, sidomos në këtë periudhë e cila është një periudhë e vështirë. Gjylfere Shira është një nga 700 pacientët që marrin kujdesin paliativ pranë qendrës së shërbimit onkologjik në Banesë. Ajo është nga të paktët personaj që e ka pranuar herët sëmundjen dhe vazhdon ta luftojë, duke fituar në betejë me kancerin, çdo ditë e re të jetës së saj. Të gjithë të smurëve do të thosha, në radhë parë, të kenë moralin shumë të ngritur. Dhe ta duan jetën ashtu siç u ka ardhur. Unë jam kap shumë mas moralit, jam kap shumë mas jetës, e duam si gjën më të shtrejt jetën time. Dhe mas kësaj diagnoze mundohem me që të kem, me aq pak që kam, ta shfrytëzojnë maksimum. I bëj thirrje mjekëve, infermierëve që kanë detyrën më të shenjtë, të vinë shumë pranë të smurëve, mas pari me psikoterapinë që të valetsojnë sa do pak dhimbjet që kanë. Kjo ishte historia e zonjës Gjylfere, të cilën ne falenderoj nga zemra, në fakt që e ndau me ne, edhe pse ndoshta ishte shumë e lehtë për të folur publikisht, por nga ana tjetër ishte admirueshëm kurajoja dhe optimizmi me cilën ajo e përjetonte këtë fazë të jetës së vet, dhe nga ana tjetër shumë i rëndësishëm mesazhi cilin ajo e dha nëpërmjet kamerës tonë. E falenderoj edhe një herë nga zemra. Ndërkohë, do t'i kthehemi 2 të ftuarve tanë në studio. Ju, zoti Erik, e njihni në fakt edhe zonjën Gjylfere, apo jo, sepse keni vizituar her pas here. Si është gjendja e saj aktualisht? Gjylfere është një paciente e cila vuan realisht nga një limfom malign i non-Hodgkiniane, si që themi ne. Nuk është shumë agresive, janë format tumoreve jo shumë agresiv. U bën rreth 2 vite që ne ndjekim. është një pacient, le të themi, me i performance status aktiv, quhen këto pacient, të cilët
le themi lëvizin, kryen shërbimet e tyre, por njëkohësisht ato ndiqen nga shërbimi jonë, ndiqen nga shërbimet mjekësore dhe marrin trajtimin e duhur si nga ana, po themi mjekësore, ashtu dhe nga ana psikosociale. Them nga ana mjekësore sepse ato trajtohen nga ana, kontrollohen, pra le të themi për këto pacient bëhet e mundur kontrollimi i dhimbjes dhe gjithë simptomave tjera fizike që shfaq ky smur ose që smundja në etapat caktuara shfaq gjatë ecurisë së saj. Por njëkohësisht, po këto të smur trajtohen dhe nga ana psikosociale, është një lloj shërbimi, le ta themi multidisiplinar, i cili është shumë i nevojshëm për këtë lloj kontingjente të smurësh. Po për t'u rikthyer edhe një herë historisë së zonjës Gjulfere, ajo vetëm 2 vite ka që trajtohet pranë kujdesit paliativ. Ndërkohë që ishte diagnostikuar me këtë smundje prej më shumë se 5 vitesh. 7 vite më herët, po. Siç e thash dhe më lart, këto janë diagnozat të cilat të formos jo shumë agresive, është diagnostikuar përpara 5 vitesh me tumor malign të stomakut, është bërë intervent kirurgjikal, ka hequr 2/3 e stomakut, më pas ka bërë 2 cikle kimioterapi, nuk e ka suportuar me kimioterapin. Kimioterapia është një lloj kure e cila ka plot raste që nuk tolerohet mirë nga të smurët dhe për këtë arsye mund të ndërpritet. Nga ky moment kur qëllimi kurativ përfundon ose ka pak shpresë, pak të dhëna për jetëgjatësinë e pacientit, sigurisht pacientët kalojnë pranë mjekëve të po këtij shërbimi, të po kësaj linje, le të themi mjek të onkologjisë, por të mjek të onkologjisë paliative, siç quhen ndryshe. Dhe doktor Kristo, në momentin që ndërpritet kimioterapia dhe kur nuk merret, le të themi, trajtimi plot, çfarë do të thotë për pacientin? Unë Rudina, fillimisht doja t'ju falenderoja që na krijuat këtë mundësi që në një televizor si televizori KLAN ne të kemi mundësinë të flasim për kujdesin paliativ, për këtë kujdes që është relativisht i ri në vendin tonë, por që është një kujdes i munguar, dhe njëkohësisht do thosha që është një kujdes i domosdoshëm, dhe për t'ju vërtetuar këtë, ose për t'ju bindur, do thoja që në rezolutën e Këshillit të Evropës të vitit 99, kujdesi paliativ është cilësuar si një drejtë humane. Dhe këto rezoluta vit mas viti janë ripërtrirë dhe në rezolutën e fundit, përveç se një drejtë humane, konsiderohet një detyrim i qeverive përkatëse për ta zhvilluar këtë kujdes. Dhe mendoj që sot neve, duke pas në konsiderat dhe punën që kemi bërë prej vitesh, mendoj që është çasti shumë i duhur, më i përshtatshëm për të folur për kujdesin paliativ, në mënyrë që edhe njerëzit në përgjithësi të dinë se ç'është kujdesi paliativ. Dhe çfarë është kujdesi paliativ? Për ta thënë konkretisht edhe qartë. Do doja t'jipja një përkufizim, ka shumë përkufizime për kujdesin paliativ, por unë do t'jipja një përkufizim më të thjeshtë që njerëzit ta kuptojnë. Në momentin kur mjekimi i pacientëve devijon nga mjekimi kurativ, që do të thotë ajo që tha doktor Enriku, që kimioterapia, kirurgjia, domethënë radioterapia, atëre mjekimi ezaurohet dhe pacienti konsiderohet inkurabël, i pamjekueshëm. Në këtë moment, mjekimi kalon në mjekim simptomatik. Mjekohen simptomat që ka pacienti dhe qëllimi i këtij mjekimi është që të rrisi cilësitetin e jetës së pacientit, pacienti deri në fund të jetës së tij të ketë një cilësitet jete sa më të mirë dhe kuptohet që tash ka arkoa dhe flasim, shqyr që po flasim çik më hapur, një vdekje sa më dinjitoze. Kujdesi paliativ për sa kohësh ekziston në Shqipëri? Është ndërtuar, është ngritur ky lloj departamenti? Kujdesi paliativ ekziston për gati 20 vjet. I themeluar në Shqipëri, siç e tha doktor Kristo, është një disiplinë relativisht e re mjekësore që ngjitet në Shqipëri. Sigurisht është një disiplinë mjekësore që i atashohet onkologjisë, për arsye sepse ne në punën tonë të përditshme, gjithë kontingjentin e pacientëve që ndjekim, janë pacient onkologjik ose siç quhen ndryshe pacient me tumore. 100% të këtij numri pacientësh janë pacientë që në fillim, siç thatë dhe ju, marrin terapinë kryesore pranë Spitalit Onkologjik të Tiranës dhe më pas pjesën tjetër të shërbimit e ndjekim mjekët e onkologjisë paliative si struktura publike, siç themi ne, po kështu dhe disa OJQ që janë në Shqipëri, që operojnë në Shqipëri, në Tiranë,
siç është Raider Albania në Durrës, që është doktor Kristo, dhe në Korçë, që është Mary Potter. Këto le të themi janë struktura të specializuara realisht që shërbejnë dhe japin kujdes paliativ dhe shërbim të onkologjisë paliative. Them të specializuara sepse mjekët dhe personeli i tyre mjekësor janë trajnuar në Shqipëri, në Itali dhe në vende të tjera, dhe kjo është arsye që këto japin këtë shërbim. Por ajo që do të theksoja është e rëndësishme që një kontingjent i këtyre pacientëve, pavarësisht se përfundojnë kurën e terapisë pranë spitalit, sigurisht që këto një kontingjent i tyre jeton me vite, me muaj, sigurisht, edhe në fazën e fundit terminale e cila jeton me ditë ose me muaj, por kryesisht një pjesë e mirë e këtyre pacientëve kurohen, trajtohen, asistohen në shtëpi prej muajsh ose vitesh të tëra. Sepse ka një përkufizim ose ka qoftë edhe në mes kolegëve tanë, por edhe nga ana e publikut, një ide që kujdesi paliativ është vetëm ditët e fundit ose muajin e fundit. Jo, nuk është e vërtetë. Kujdesi paliativ është një disiplinë mirëfillt mjekësore, e cila e shtrin shërbimin e saj që nga momenti i spitalit, në moment i daljes nga spitalit deri në fundin e jetës. Trajtimi paliativ fillon që nga momenti i diagnostikimit pacientit me tumor, që nga ky moment, kur pacienti diagnostikohet me tumor, dhe përgjatë gjithë jetës tij që ai kurohet, kujdesi paliativ duhet jetë i pranishëm. Në Shqipëri dhe në shumë vende të tjera, ai është i pranishëm në pjesën e mëvonshme pas kurave, por realisht duhet jetë që nga momenti i diagnostikimit. Cilat janë kategoritë e pacientëve që përfshihen në kujdesin paliativ? Domethënë janë vetëm ata që vinë të diagnostikuar me tumore dhe kancera apo? Atëherë ne këtu në Shqipëri normalisht aktualisht ndjekim vetëm pacientë që janë me kancer. Por diapazoni i kujdesit paliativ është shumë më i gjerë. 60% e pacientëve që vdesin ka nevojë për kujdes paliativ. Dhe pacientët që kanë nevojë për kujdes paliativ janë pacientët me kancer, kuptohet që përbëjnë pjesën ndërmuese, rreth 45% të këtyre pacientëve, por janë dhe pacientë që vuajnë nga probleme kardiovaskulare, nga probleme neurologjike, nga probleme endokrine, nefrologjike dhe të moshës pediatrike për disa sëmundje që janë të rrezikshme. Pra gama që e të sëmurëve që ndjek kujdes paliativ është shumë e gjerë. Sa pacientë mund të numërohen në Shqipëri aktualisht, të cilët e marrin këtë lloj shërbimi? Aktualisht, nofta duhet të themi një gjë përpara kësaj, Rudina, në Shqipëri aktualisht duhet të kuptojmë që kancerin totalin e vet, tumorët në rastin konkret kanë një rritje të frikshme. Le të themi që incidenca e viteve të fundit, pra rastet e reja me tumorën në Shqipëri shkojnë 6.000 deri në 6.500, ka dhëna dhe 7.000 raste të reja në vit në Shqipëri. Këto janë raste le të themi të deklaruara, se plot pacientë të tjerë kurohen, trajtohen, diagnostikohen jashtë vendit si Itali, Turqi, Greqi e tjerë dhe nuk referohen pranë spitalit onkologjik. Le të themi që aktualisht diku rreth 60-65% e këtyre pacientëve janë diagnostikohen që në fillim me tumore të avancuara. Le të themi që ky kontingjent i pacientësh që diagnostikohet me tumor të avancuar është kontingjent për kujdes paliativ, për shërbimin e onkologjisë paliative. Po nëse kemi 6 apo 7.000 raste të reja në vit, dhe 65% e tyre janë tumorët avancuara, i bi diku rreth 4.000 raste, 3.500 deri 4.000 raste me tumorët avancuara. Pra kjo është një shifër e frikshme. Dhe Tirana që përbë diku rreth 35-40%, ose në le të themi së bashku me Durrësin mund përbë dhe 50% të këtyre të smurëve, i bit kemi diku rreth 1.500-2.000 raste të smurë me tumorët avancuara. Aktualisht vetëm në Tiranë. Vetëm në Tiranë dhe Durrës, vetëm Tirana ka diku rreth 1.400-1.500 smurë me tumor të avancuar. Po në rrethet e tjera ekziston ky lloj shërbimi kujdesit paliativ? Aktualisht ky shërbim ekziston në qytetin e Durrësit, që është shërbimi Raider Albania, ku drejtuesi i shërbimit është doktor Kristo. Ekziston në rrethin e Korçës, që është një organizat tjetër jo fitimprurëse që i ndjek këto smurë dhe që quhet Mary Potter. Këto po them po ofrojnë shërbim të specializuar të kujdesit paliativ ose të onkologjisë paliative, ndërsa në qytetet tjera dhe në rrethet tjera aktualisht ky shërbim nuk ekziston, por sigurisht ne do ta themi nofta edhe më pas, ne po punojmë dhe kemi përpunuar një strategji kombëtare prej disa vitesh me një network, pra me aktorët kryesorë të këtyre lloj shërbimeve, dhe mendojmë që do të shtrihet ky shërbim në të gjitha qarqet e Republikës. Dhe besoj brenda apo nga fillimi i vitit tjetër, unë besoj që do të jetë gjithë infrastruktura ligjore e gatshme që ky shërbim mjekësor, pra shërbimi onkologjisë paliative, të jetë i gatshëm në të gjitha qarqet e Republikës. Doktor Enriku, keni pasur raste kur pacientët ju kanë bërë pyetjen
Doktore, dhe sa jetë më ka mbetur? Kemi patur plot raste familjarët kryesisht, por dhe pacientë. Sidomos pacientët të cilët kanë një nivel të caktuar arsimor dhe kulturor, që janë kryesisht, po le të themi të shkolluar, intelektualet e tjerë, ato sigurisht një ndër pyetjet që shtrojnë është kjo. Dhe ne sigurisht kemi... Për sa i përket përgjigjes, do doja që ta zhvillonim në pjesën e dytë të programit, sepse do të kemi të ftuar të tjerë që do të mbrinë në panelin tonë për të diskutuar për këtë moment të rëndësishëm. Publicitet, kthehemi shpejt. Në studion tonë, dy të ftuarat të tjera është Iris Truarasi, opinioniste e njohur dhe pedagoge gazetarisë në Universitetin e Tiranës. Gjithashtu, Rudina Rama, punojnëse sociale pranë Rider Albania dhe pedagoge gjithashtu pranë shkencave sociale në Universitetin e Tiranës. Mirë se erdhët. Juve keni punuar drejt për drejt për një periudhë kohë, kam përshtypjen me pacient të kësaj kategorie, apo jo, të kujdesit paliativ që janë në trajtimin paliativ, le të themi. Sa është i rëndësishëm, çfarë roli ka punonjësi social apo psikologu në raport në këtë fazë të trajtimit të pacientëve? Aktualisht, qasjet kryesore të ofrimit të shërbimit kujdesit paliativ, por jo vetëm, shkojnë drejt shërbimit ndërdisiplinar, që do të thotë të trajtuarit të pacientit, jo thjesht një qenie fizike, me dhimbje dhe me simptoma e tjera me radhë, po të merren në konsiderat edhe problemet sociale, psikologjike dhe të tjera me radhë, të cilat vinë si rezultati sëmundjes afatgjatë. Në rast se neve në jetën tonë të përditshme, kemi një problem shëndetësor, qoftë dhe treditor, do të thonë një grip apo çfarëdo lloj gjëje tjetër, ne ndjejmë që duhet të ridimensionojmë gjithë ditën, Dikush duhet kujdeset për personin e smur, sidomos kur është fëmijë, duhet shkojmë te mjeku, do të thonë na merr jeta një ritëm tjetër dhe automatikisht na prishin dimensionet dhe ekuilibrat e jetës së përditshme. Po të mendojmë një sëmundje afatgjatë që zgjat me javë, me muaj, me vite, tha zonjat e inserti, atëherë automatikisht gjithë cikli i funksionimit të familjes, po edhe të individit që mbart sëmundjen, ka nevojë për një lloj mbështetje qoftë sociale, qoftë psikologjike, qoftë dhe për terapi të ndryshme. Ndaj sot ka ndryshuar ndjeshëm modeli, le të themi, nga trajtimi dhe konsiderimi i pacientit thjesht nga mjeku dhe infermierja, por nga ekipe multidisciplinare që janë punonjës social, psikolog dhe terapistë të ndryshëm. Roli i punonjës social brenda sferës së kujdesit paliativ në përgjithësi i referohet problemeve sociale që ka pacienti, që në momentin e diagnostikimit, në gjithë dekursin, le të themi, e sëmundjes. Besoj që psikologjikisht nuk është fare lehtë për një pacient ta përballojë një gjë të tillë apo jo? Absolutisht jo, qoftë për pacientin, qoftë për familjen, por edhe për ekipin që punon. Nuk është absolutisht aq e thjeshtë emocionalisht përballosh dhe të punosh çdo ditë me pacientë që largohen nga jeta, domethënë gjatë ciklit të punës, shpeshherë mund të ndodhi që ti afeksionohesh me pacientin, krijon një lloj lidhje. Është shumë e vështirë që ne vetë ndajmë veten personale nga veta profesionale. Dhe një ditë juve trokisni te dera dhe merr vesh që pacienti nuk jeton më. Një pacient me cilën ke kohë të gjatë që punon. Pra, roli i punonjës social nuk është e lidhur në mënyrë të drejtë për drejtë dhe vetëm me pacientin, por dhe me familjen, sepse ata janë shumë, le të themi, të ezauruar, por edhe me kolegët dhe me pjesën tjetër të stafit. Iris, të ka ndodhur të kesh një të njohur apo të afërm që ndoshta mund të ketë përjetuar një gjë të tillë? Në fakt, unë për herë të parë jam njohur me Rider Albania në momentin që një mikesha ime kishte maman shumë smur edhe e çoi në Rider dhe sapo ishte hapur në atë kohë shërbimi i Riderit. Madje për koincidencë, disa nga njerëzit që kanë punuar atje dhe që punojnë sot akoma, doktor Fatmir Priftin edhe krye infermierën Erminin, i kanë pasur dhe miq të familjes, kështu që dija për Ridin përpara se ai të ekzistonte. Unë mendoj që është një nga gjërat më të mira që ka filluar të funksionojë në Shqipëri. Jo vetëm Rideri, po edhe ajo që sa pak përpara doktori, sepse është një ndihmë e jashtëzakonshme që i bëhet një pacienti. Përpara disa muajsh, Timeti ndodhi një ishemi tranzitore dhe e pash që ra në një depresion dhe duke punuar mes njerëzish që merren me psikologji edhe me sociologji, mendova që duhet ta bënte këtë gjë, që duhet ta konte dikë për dal nga kjo gjendje e depresionit që të krijon në momentin kur ti pson një sëmundje dhe nga një njeri që je super aktiv, super i gjallë, që e do shumë jetën, mendon se jeta jote mund të jetë e kufizuar në ditë, në javë, në muaj, në vite, askush nuk e di se sa e ka të shkruar.
Kështu që mendova që Timeti patjetër duhet i bëhe kjo një terapi e tillë, sepse jo vetëm atij, në fakt, unë jam dakord me atë që thotë punonjëse sociale, që është një terapi e cila duhet i bëhet edhe familjarëve, sepse vetëm në Shqipëri mendojmë që po të shkojmë ke psikologu kemi një problem mendor, në fakt të gjithë kemi nevojë për të shkuar ke psikologu, sepse është një lehtësim që i bëjmë të gjitha atyre stresave që na ndodhin në jetën tonë përditshme. A e din të gjithë pacientët tuaj diagnozën e tyre? Jo, nuk e din gjithë pacientët tanë. Realisht në Shqipëri, unë paktën për kaq vite që punojmë pranë shërbimit të onkologjisë paliative, mendoj që diku rreth 20-30% mund ta dinë diagnozën. Kryesisht pacientë të cilët vinë të diagnostikuar, të trajtuar, të ndjekur, të asistuar nga vendet e tjera të perëndimit, si Greqia, Italia, por dhe Turqia, nga Kanadaja, Amerikë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e tjerë, dhe pak pacientë të tjerë me një nivel, le të themi, të caktuar, intelektual, arsimor dhe shëndetësor, të cilët diagnostikohen, trajtohen pranë Spitalit Onkologjik të Tiranës. Le të themi kjo shifër mund të shkojë 20-30% që e din diagnozën dhe që e suportojnë mirë smundjen e tyre, kur them mirë në thojza kuptohet, por që e suportojnë smundjen e tyre. Sigurisht e suportojnë ato me një nivel më të lartë kulturor dhe suportojnë më keq ato me një nivel më të ulët kulturor, por në të njëjtën kohë familjarët e tyre din diagnozën, janë të parë që e kërkojnë diagnozën, biles edhe kozjatjen, jetëgjatësinë e pacientit. Unë besoj dhe mendoj që stafet mjekësore në Shqipëri e kanë elementet të tyre, mos thënien e diagnozës, është një element i ardhur nga koha që kaluam, e cila në mënyrë ligjore nuk lejon të t'ja thojë diagnozën pacientit, dhe më pas nofta për rutinë kjo ka ardhur deri në ditët e sotme. Aktualisht sot duhet thënë diagnoza dhe që për të mos e zaruar të gjithë në një përgjigje, sepse dua që të qëndrojmë tek gjitha këto momente janë të rëndësishme për të diskutuar. Vetëm 20-30% të atyve janë pjesa e pacientëve që njohin diagnozën e tyre. Po pjesa tjetër? Unë do të thoja që kur ne përballemi me një pacient për herë të parë, e para gjë që na kërkojnë familjarët është të mos u themi pacientit diagnozën. Dhe kjo ndodh pothuajse në të gjithë pacientët të cilët janë mjekuar në Shqipëri. Ashtu si tha Enriku, një kategori pacientësh na vinë nga jashtë dhe ato dinë diagnozën. Domethënë ata vinë nga jashtë, do të thotë e kanë mësuar atje diagnozën e tyre. Po përse ja keni thënë juve. Por neve na kërkohet dhe ne normalisht ne nuk e themi diagnozën pacientëve. Zgjidhni mes pacientëve tuaj, bëni një diferencim kujt ja thoni dhe kujt jo? Po ka patur pacient që janë shumë të rrallë pacientët, normalisht kjo është një kërkesë e familjarëve, domethënë që mos thuhet diagnoza, pavarësisht se pacientët vetë, brenda vetes tyre e kuptojnë që ka një smundje e cila po zgjat, e cila shohin qëndrimin e familjarëve që ndryshon, njerëz që vinë në shtëpi, ekzaminimet që fillojnë bën, gjithë më të rralla, domethënë ato diçka kuptojnë, por është gjithmonë ajo që unë e kuptoj, por nuk e besoj, domethënë atë që është realiteti, domethënë. Por normalisht praktika tek ne është kjo, që ne nuk e themi diagnozën deri tani. Po në raport me familjarëve i thuhet se çfarë ka? Familjarët janë të parët që marrin vesh diagnozën, që ju thuhet diagnoza në Shqipëri, sigurisht ju thuhet dhe në vende të tjera. Ajo që ju thatë pak më përpara është formimi etik i mjekëve perëndimor, të cilët e kanë detyrim ligjor ta thonë diagnozën, dhe ato e thonë diagnozën në çdo rrethanë që është ajo. Sigurisht edhe në Shqipëri nuk mund ta mohojmë që diagnozën një numër i konsiderueshëm mjekësh ta thonë, sidomos sipas diagnozës, sipas formimit pacientit, edhe pranë spitalit onkologjik dhe spitaleve tjera, sepse diagnoza mund ndodhë dhe në një spital tjetër, sanatorium apo gastroenterologji apo një deg tjetër, urologji e tjerë, dhe ka pacientë të cilët realisht e duan diagnozën dhe i drejtohen mjekut me pyetjen unë dua ta di diagnozën time, të parashikoj jetën time dhe situatat e mëtejshme. Dhe ka mjek plot që e thonë diagnozën, po unë them që kjo shifër nuk shkon shumë, pra mund të jetë 10-15% e pacientëve tanë me tumore të cilët mjekët tanë u a thonë diagnozën, ose ato u a kërkojnë mjekëve tanë të a thonë diagnozën. Unë besoj jemi diku rreth këtyre shifrave, sepse këte shikojmë nga pacientët që ndjekim në banesë, në shërbimin e onkologjisë paliative, të cilët 80% e tyre nuk e din diagnozën, ose pak më tepër. Është më e lehtë, është zgjidhja më e lehtë kjo ndoshta për të mos ia thënë diagnozën pacientit? Apo mendoni se i ndihmoni në këtë formë? Jo, absolutisht nuk i ndihmojmë, nuk diskutohet. Ne kemi basur edhe brenda nesh debate të mësershme në lidhje me komunikimin e diagnozës,
por unë mendoj, këtu është dhe vlera këtij emisioni, domethënë që ne po flasim hapur, mendoj që deri tash ne kemi qenë të detyruar mos e tregojmë diagnozën, pavarësisht se ne vetë jemi përkrahas të tregimit të diagnozës të pacientëve. Mendoj që kjo është një çështje që do t'i përkasit të ardhmes dhe gradualisht njerëzit kanë të drejtën e informimit, kanë të drejtën të dinë diagnozën, kanë të drejtën të dinë çfarë kurimi, kanë perspektivën e largët, por kanë dhe një perspektivë të shkurtër, të cilët kur smuren me një smundje të rëndë, atëherë ato duhet ta përshtasin jetën kësaj smundje, kësaj kohe të shkurtër. Dhe ajo që është më e rëndësishme afare është që ne si mjek e kemi shumë më të lehtë të trajtojmë një pacient që di diagnozën, sesa një pacient që nuk e di diagnozën, sepse duke vajtur gjithmonë dhe duke thënë pacientit që ti je më mirë në një kohë që pacienti bëhet më keq, pacienti humbet besimin tek mjeku. Domethënë në këtë kontekst ne jemi pro tregimit të diagnozës. Debati i komunikimit diagnozë është një debat jo vetëm shqiptar. Në vendet e zhvilluara komunikohet diagnoza, nga eksperjenca ime profesionale kam parë vende të zhvilluara si Italia, që jo gjithmonë dhe absolutisht komunikohet diagnoza. Na fillon komunikimi diagnoze kanë në Shtetet e Bashkuara, kur familjarët pa ditën mjekët, të cilët i kishin hequr të drejtën humane për të informuar, le të themi, pacientit, dhe ai më pas nuk kishte rregulluar çështjet juridike brenda familjes, dhe ata ishin gjendër një kaos të vërtet. Problemi në kundërshtrimin tim qëndron në faktin që në qoftë se neve deri para viteve 90 nuk e kemi komunikuar diagnozën dhe gjithkohës kemi trumpetuar të kundërtën, që do thotë nuk ishim të përgatitur dhe ishim të edukuar dhe të formuar për mos ta thënë diagnozën. Dhe nuk mund shkojmë dot automatikisht në kahun tjetër të medaljes, që tani duhet ta themi patjetër diagnozën, sepse kështu bën perëndimorë fjala vjen. Përpos gjithë motivacioneve dhe përpos gjithë argumenteve që duhet komunikuar. Iri, cili është mendimi yt në lidhje me këtë? Personalisht gjithmonë kam menduar që ne gjithë do vdesim, edhe secili nga ne ka një moment që mendon që do t'i vijë një ditë vdekja edhe si do t'i vijë ajo. Qoftë për një shkak apo për një shkak tjetër do ndodhë. Për arsye që askush ka ne nuk i ka në dorë dhe që është e padiskutueshme. Dhe gjithmonë ka menduar kur më thiri asistentja juaj për këtë temën, njeriu ka gjithmonë një moment reflektimi dhe thotë që ore unë vetë do doja në qoftë se do kisha një sëmundje larg qoftë, të më thoshte dikush që kjo është diagnoza e sëmundjes tënde, them se po. Dhe them se është shumë e drejtë individuale dhe çdo njeri duhet të dojë dhe do të di t'i bëj planet e veta ashtu siç do ai. Dikush mund dojë të bëjë një udhtim të fundit që nuk e ka bërë ndonjëherë. Dikush tjetër do të dojë që do t'i takoj për herë të fundit. Do të dojë që të bëjë ca plane që të disa gjërave, të ndajë disa gjëra, kur jenë marrëdhënie me fëmijët, do të bësh disa ndarje. Siç ishte rasti në Shtetet e Bashkuara. Domethënë secili nga neve do që ta qeverisi jetën e vet, ashtu siç do ai. Edhe unë në këtë aspekt do doja të thoja që ditët e fundit do doja prapë që t'i qeverisja ashtu siç do doja unë edhe siç mendoja unë se ishte më e mira. Kështu që gjithmonë kam qenë partizane e teorisë që pa diskutim pacientit i duhet thënë. Kam dëgjuar në fakt edhe raste në spital që pacientit i komunikohet edhe pacienti bëhet agresiv. Edhe mund të jetë edhe kjo një nga arsyet që doktorët nga ana tjetër nuk kanë pse të përballohen me agresivitetin e gjithë njerëzve që fati i keq ju ka qelluar atyre dhe edhe kjo është jeta. Kështu që e mirë kuptoj, pa diskutim them që duhet jetë edhe kjo pjesë e kësaj gjëje. Megjithatë mendoj që ne akoma në Shqipëri nuk besojmë tek sociologu dhe psikologu, një gjë që është shumë e rëndësishme. Se unë nuk mendoj që në fakt është shumë detyrë doktorit, sesa një punonjësi social që është gjithmonë aty afër dhe që bëhet një njeri shumë i dashur dhe shumë i besuar, një njeri ke i cili ti beson jetën tënde. Edhe duke ngritur figurën e psikologut dhe të punonjësit social në këtë nivel, unë mendoj se atëherë do jetë në fakt momenti më i përshtatshëm që njeriu të vërtet i thuhet se ka nevojë që ta rregulloj vetë ato ditët e fundit të jetës ashtu siç do ai edhe t'i lër gjërat në rregull ashtu siç ka menduar ai se mund t'i lër më mirë. Nga pikpamja teorike, ti mund të mendosh dhe duhet ja thuash dhe ligjore, duhet ja thuash diagnozën. Nga pikpamja praktike, nuk është e lehtë të përballesh me të kontingent të smurësh, të cilët marrin deri dje kanë punuar, kanë jetuar, e kanë jetuar jetën e tyre shumë mirë dhe sot marrin vesh që rastësisht mund të jetë zbuluar diagnoza e tyre me tumore. Sigurisht është një traumë e madhe dhe jo më kot punonjësit social dhe psikologët janë qasur prej vitesh në perëndim, por dhe tashmë në Shqipëri pranë këtyre shërbimeve dhe plot shërbimeve të tjera. Roli i tyre nuk është honorifik, po një rol shumë i rëndësishëm. Dhe unë them që kjo bëhet dhe rast pas rasti.
Pse e them këtë? Sepse ka pacientët cilët momentin që e marrin vesh diagnozën e përjetojnë shumë keq. Unë jam për ta thënë diagnozën, jam që në shumicën e rasteve diagnoza duhet thënë, por duke patur në stafet mjekësore, duke qenë një disiplinë multidisiplinare, interdisiplinare dhe multiprofesionale, ku përbërjet saj ka psikologën dhe punonjësi social, stafin mjekësor, i cili do jetë pranë të sëmurit që në spital, por edhe më pas në ndjekjen e kujdesit paliativ, duhet parë rast pas rasti, sepse mund të ketë 10, 15 apo 30% pacientëve të cilët në oftatës duhet thënë diagnoza. Po ta vëni re te kodi deontologjisë mjekësore. Ja, e kemi. E keni shumë, atëherë do të shikoni që edhe aty. E kemi gati të skanuar, mund ta lexojnë edhe teleshikuesit në këto momente. Këtu kanë fakt dy letër shumë e hapur dhe letër të hapur dhe nuk thotë në mënyrë taksative, sepse ajo është i punuar dhe i ripunuar. Nuk thotë në mënyrë taksative që mjeku t'ia thojë diagnozën. Jo, e lë të lirë mjekun, që në varësi të pacientit të gjykoj ai nëse i duhet thënë apo jo. Apo jo diagnoza, që për ta përmbyllur duhet themi që si çdo gjë në një shoqëri, duhet të ecë me hapat e publikimit gjërave, e mentalitetit asaj shoqërie me të cilën ti jeton, dhe se sa ke ti publikuar, se sa ke ti ndërgjegjësuar publikun rreth kësaj gjëje. Kjo që po bën ju sot, që vlen shumë për të falendëruar, është një element i tillë publikimi dhe mediatizimi dhe ndërgjegjësimi i publikut, të cilit gradualisht, si në çdo fushë të shoqërisë, do ndërgjegjësuar rreth thënies së diagnozës, sepse të parët të cilët ta kërkojnë ty të mos ua thuash diagnozën janë familjarët. Jo për t'ja ulen topin atyre, kuptohet. Por ata insistojnë dhe rezistojnë për të mos më ia thënë diagnozën. Sigurisht, ne gati dhe ja themi diagnozën, e themi që është tumor, ka një ecuri, pra sa nuk thohet me dy fjalë. Ajo është një bashkëpunim mes pacientit dhe stafit mjekësor, punonjësit social dhe psikologut, i cili gradualisht ne lëm të kuptohet që ai ka një smundje të rëndë dhe një smundje e cila do të zgjasë. Por gjithsesi, unë them është rast pas rastit dhe kjo ka të bëjë dhe do të vijë rezultati i emancipimit dhe i ndërgjegjësimit shoqërisë. Sigurisht. Doktor Kristo? Jo, procesi i thënies diagnozës pacientit, ndoshta s'është momenti diskutojmë tani, por nuk është një proces i shkurtër dhe momental. Është një proces shumë i gjatë dhe mënyra e thënies diagnozës pacientit është shumë e sofistikuar, duke studiuar mirë momentet dhe jo me një hershme, duke përgatitur pacientin dhe për këtë më flasin shumë mirë punonjësit social. Domethënë nuk është një moment i momenti që pacientin domethënë ta çuditësh. Ai është një moment i gjatë, do përgatitet para parkrisë pacienti dhe gradualisht do t'i thuhet diagnoza. Ka disa faza në literaturë që ja thot, ka diku rreth 6 faza, të cilët deri në momentin që ti arrin t'ia thuash pacientit diagnozën. Faza e cila zgjasin me kohë. Dua të flasim për këtë të ndalojmë edhe këtu në pjesën e tretë, kemi publicitet. Jemi kthyer në studio. Do doja me njëherë ta nisja në fakt nga zonjat tona të publikut, sigurisht që ato janë duke ndjekur me shumë vëmendje këtë bisedë, por për të kuptuar se si mendojnë edhe ato në lidhje me këtë temë. A duhet komunikuar pacientit diagnoza nëse bëhet fjalë për një smundje terminale apo jo? Apo qoftë edhe kozgjatja nëse ajo mund të jetë e parashikueshme nga mjeku në lidhje me jetën e pacientit. Si mendoni, kush do flas nga juve? Them drejtën Rudina, këto janë sëmundje që s'ka fjalë që të flasësh, të rënda sa s'ka ku të vej me, të marrin jetën. Dhe unë mendoj se kjo thënia e diagnozës duhet jetë nga tipat dhe karakteret që kanë njerëzit. Njerëzit janë shumë të ndjeshëm, besoj se nuk duhet ta marrin këtë vesh lajmin e rënd. Pra, jeni për të mos ia dhënë lajmin? Mos ia dhënë. Pse? Është shumë lajm i rënd. Tipat janë shumë sensibël, në vend që dhe mund të përmirësoheshin, e tjera do dekurajoheshin më shumë. Do stresonin edhe familjarët. Kjo është e drejtë që të thuhet diagnoza, mos fshirë, por kjo në njerëz të ndryshëm, në persona që edhe e përballojnë. Po, faleminderit. Një mendim tjetër? Shëndetje, Rudina. Edhe unë them se mu ka vdek një vlla me atë smundje. Edhe them që nuk duhet thonë pacientit. Ne kemi përjetu shumë keq, Rudina. Si ka ndodhur? Juve e dinit, ndërkohë që vllai nuk e mori vesh asnjëherë? Ne e dinim, Rudina, që kur hyri në salë të operacionit, kur doli mjeku na tha që është me smundje të keqe. Dhe kur shkojsha unë që e shifsha, shkojsha 2 herë në ditë, 3 herë në ditë, ai filloi të dobësohesh, i thësha unë me motrën se do bëhesh mirë.
se filloj pasaj njëra dorë, njëra këmbë, nuk e lëviste. Më thonë të mu, po unë nuk më puno dora, unë i thësha, po ti si e femë, më ti e burë, punë e madhe, me një dorë burrat punojnë, ti s'do bësh gjë, ti do vish ke motra. E do vim, thojtë mu. Zjati 8 muaj, Rudina, dhe... 8 muaj. Ne e kemi përjetu shumë keq, Rudina. Se në kohën kur atë e kapshin krizat, ishte një çpërfytyrim ka i njëri që ishte Alamet djali, unë nuk kisha pa njëri në herë në jetën time. Pa i vetë, kërkonte të dinte rreth smundjes së tij, pyeste? Unë thojte, do bëhem mirë, po nuk e dija do bëhem mirë. Ne i thëshim, do bësh mirë, mi i thëshim, me si do bësh mirë. Nuk e di, thojta, do bëhem mirë. Kur filloj kote fundit, pastaj që e pa vetën që nuk unë ngrejte do të mo, thojte vetëm kaq, non, thojte, hajde merë, se nuk vi dot, nuk kam kom me të ardhë atje. Dhe minimi im, Rudina, është që mos i thohet, do më thonë pacientit. Ne e përjetuam shumë keq. Si mendoni, po t'ja kishte thënë si do kishte reaguar dhe si do kishte vazhduar më pas? Çfarë do kishte bërë ai po ta dinte? Ai vetëm kaq thoshte, o Zot më merr shpirtin, një orë më parë. Edhe ne që ishim motra, ne jemi 4 motra, 2 vëllezër. Ishte vllai dytë ky. Ne kemi vllajin e madh 82 vjeç. Ky ishte 60 vjeç. Më vjen shumë keq për këtë që ju ka ndodhur, ju a pas lënë jetën juve dhe një për vembesave. Faleminderit për këtë dëshmi tuajën. Ishte një nga ngjarjet, në fakt edhe të dyja zonjat e publikut ishin të mendimit që nuk i duhet thënë pacientit. Në atë që tha zonja e fundit, ky panel sot, domethënë, qëllimi i këtij paneli reflekton shumë mirë tek ajo, sepse vllai i saj ka vuajtur shumë nga dhimbjet. Dhe kjo tregon që tek vllai i saj ka munguar kujdesi paliativ. Pikërisht kjo që për cilën ne flasim sot. Nuk duhet të ketë asnjë pacient që të ketë dhimbje. Dhe ne shqiptarët kemi një fat shumë të madh, sepse simboli në botë kundër dhimbjes është një shqiptare, është Nën Tereza. Dhe ajo dua të citoj një thënie të saj që thoshte, në botë shumë njerëz, megjithëse shumë pak njerëz vdesin nga dhimbja, shumë njerëz vdesin me dhimbje dhe shumë njerëz jetojnë me dhimbje. Domethënë, edhe kjo që po diskutojmë, simptomi kryesor i kujdesit paliativ është dhimbja dhe normalisht është një simptom që duhet mjekuar sa më mirë. Dhe simptomat e tjera. Këto pacientë shfaqen dhe simptomat tjera së bashku me dhimbje. Dhimbja është një pjesë shumë e rëndësishme. Nuk di nëse e ka marrë këtë trajtim apo jo, por nuk besoj që e ka marrë këtë trajtim, sepse kontrolli i dhimbjes në të gjithë pacientët që ne ndjekim shkon më tepër se 90%. Që do të thotë që gati gjithë pacientët ka një fund pa dhimbje. Dhe në të njëjtën kohë ka një fund pa simptomatologji të rëndë. Do të thotë ata bën një jetë thelbi dhe qëllimi i këtyre shërbimeve është cilësia e jetës, dieteti njerëzor, gjithçka që ato jetojnë një jetë me komfort për gjithë periudhën e jetës që u kam mbetur. Që gjitha kjo kryesisht konsiston në eliminimin e dhimbjes. Eliminimin dhe simptomave, ka dhe simptoma, plot simptomat e tjera që shfaq smundja gjatë etapave të saj, gjatë ecurisë së saj. Kështu që në këtë rast konkret, në këtë rrafsh, le të themi që stafet mjekësore bëjnë të mundur që të kemi pacient pa dhimbje, po në të njëjtën kohë dhe pa simptoma. Të kemi pacientë të cilët realisht jetojnë periudhën e fundit të jetës me dietet dhe me cilësi. Në këtë rast duhet pra që të kemi këto shërbime të onkologjisë paliative, këto shërbime të kujdesit paliativ, jo vetëm Tiranë, Durrës, por edhe në qarqe të tjera, por edhe në Tiranë, Durrës janë të pamjaftueshme për të ndjekur gjithë kontingjentin e të smurëve që kemi. Iris, me që ti ke përvojën e Shtetet Bashkuara me sa diun, atje sigurisht që është në 2 lindje të ndryshme, një në Shqipëri dhe një në Amerikë. Në lindjen e parë që kam bërë këtu me epidural, me operacion, sigurisht kisha mu bë një epidural të nesme në mëngjes mbas lindjes edhe një ditën tjetër, ndërkohë që në momentin që do lindja në Amerikë, kisha një aparat në dorë edhe mund ta komandoja vetë epiduralin dhe ajo krye infermierja më kishte thënë që çdo çerekore kur ti e shikon që ke dhimbje shtype këtë butonin. Të them të drejtën, me mentalitetin shqiptar, unë mendoja që nuk duhet konsumoja shumë edhe duroja, me thënë drejtën. Edhe e pash atë që erdhi dhe më pa në një moment që isha prishur pak në fytyrë dhe më tha, unë sa kuptoj pse nuk e shtyp ti këtë. Po i thash, unë po e lë që kur të më filloj me vërtet o dhimbjet e forta, atëherë ta kem që ta përdor këtë që të më bëj më shumë efekt.
Edhe nuk e haroj, ajo mamia hapi ato derën, kishte një sirtar të vogël aty, ngjitur me kravatin, edhe më tha, e shikon është e mbushur plot me qese epidurali dhe është vetëm për ty, kështu që nuk do të ketë asnjë lloj problemi dhe përdore dhe nuk ka asnjë arsye që ti të durosh për asnjë moment. Dhe në fakt dy eksperiencat e mia mbas lindjes, ato janë më të rëndësishmet, janë totalisht të ndryshme. Nëse me fëmijën e parë, ditët e rikuperimit ishin shumë të vështira, 10 ditët e para kanë qenë të tmerrshme. Në lindjen e dytë, unë jam gati të bëj 5 kalamaj tani, mbas asaj që kam përjetuar atje. Në lindjen e dytë, nuk kam pasur në asnjë moment dhimbje, kam qenë në të dyja rastet me operacion, sepse mjeku të këshillonte ilaçe që ti mos të ndjeje dhimbje, duke menduar dhe pjesën që ma shpjeguan më mbrapa, unë me merakun që mos i bën të keq qumshit apo bebit, ndërkohë më tha, këto janë ilaçe që ti të jesh e qetë, se sa më e qetë jetë nëna, aq më i qetë është edhe fëmia. Pra, edhe me kulturën e një pacienti në Shqipëri, ti shkon si një pacient shqiptar dhe përpiqesh që të durosh, që e mendon si pjesë të natyrshme pjesën e dhimbjes, se duket sikur tani kjo është një gjë që duhet ta vuajnë të gjithë, ndërkohë që shkenca, unë mendoj ka lëvizur aq shumë shpejt, edhe nuk ka asnjë arsye që secili nga ne të ndjej dhimbje. Kur po hyja këtu në emision, më shkujtuar për para 20 vjetësh, kam qeshur me këtë shprehje dhe para 20 vjetësh jam tallur në një farë mënyrë me doktor Arqile Botin, që ishte mjek popullor dhe dilte Radio Tirana në ato kohë dhe kishte një program. Edhe kam dëgjuar në një nga ato programet që thoshte që njeriu po ti thot 40 herë vetes që është i smur, smurët me vërtet. Në ato kohë thash, ky çflet kot ky në radio, domethënë mu duk kështu një. Në fakt, tani sa më shumë të lexosh për gjërat që kanë lidhje me psikologjinë, është shumë e vërtet. Njeriu me mendje pa diskutim që mund të ndihet i smur, edhe patjetër që ndoshta me të vërtet smurët, ashtu siç edhe mund të japi shumë forca vetes për ta kaluar atë ndjenjën e luftës që ti ke gjithmonë me jetës dhe vdekjes. Kështu që për këtë arsye mendoj që duke e ditur njeriu edhe duke i dhënë edhe shumë forcë që ai ta kalojë këtë, në fakt praktika u mendoj që ka treguar që ka njerëz që me shumë dashuri duke u kapur shumë me thonjë mbas jetës, edhe për sëmundje të pashërueshme kanë rezultuar pozitive. Kështu që mendoj që ato mrekullitë e vogla ku njeriu dhe pacienti u mendoj që luan një rol shumë të rëndësishëm. Po, e vërtet. Një gjë të vogël, kjo sigurisht është e rëndësishme, po sot noftas është më koha e kësaj pjesës se njeriu të rezistojë me sforco. Sot është koha e terapisë, ajo që sapo tha pak më përpara Irisi. Një shprehje në lidhje me këtë, sa më shumë analgjezik dhe morfinik, themi në rastin kur një pacient është rënd dhe ka dhimbje. Të përdor një komb, aq më i qytetëruar është ai komb. Dhe sa më pak ta përdorin ato, aq më pak i qytetëruar është ai komb. Flasim për këtë lloj. Do të flas doktor Kristo rreth kësaj. Kemi medikamente dhe nuk kemi pse njerëzit manë me thoj dhe me shpresë dhe me forcë që unë dhimbja do më qetësohet. Jo, ka medikamente mjekësore të cilat janë apostatat për këtë punë dhe për të tabu rreth këtyre medikamenteve, të paktën morfinës apo jo? Po, nga medikamentet më të mira për dhimbjen janë analgjezikët, opioid quhet, dhe përfaqësuesi kryesor i tyre është morfina. Fatikisht në Shqipëri ka një tabu në përdorimin e morfinës, jo vetëm tek familjarët, tek pacientët, por gjithashtu tek stafi mjekësor. Morfina konsiderohet në botë medikament i pazëvendësueshëm për vetë cilësitë që ka. Është një medikament që merret në të gjitha rrugët e mundshme dhe është një medikament që nuk ka një dozë kufi, siç kanë për shembull efektet anësore të një medikamenti kur merret më shumë. Kjo nuk ka. Kjo merret një ampull, merret edhe 200 ampulla në ditë. Kështu që ju praktikoni le të themi pothuajse të gjithë pacientët kur bëhet fjala për dhimbje pavarësisht diagnozës së tyre. Po, jo, ka një shkallë për përdorimin e morfinës, ne përdorim një shkallë. Nuk fillojmë menjëherë me morfinën, por në momentin kur morfina është e domosdoshme ne e fillojmë. Por unë do thoja që fatikisht përdorimi i morfinës, 8 shtetet më të zhvilluara në botë përdorin aktualisht 85% të morfinës që konsumohet në botë. Dhe pjesa tjetër e shteteve përdorin 15%. Kjo do të thotë që shtetet, sidomos shtetet në zhvillim ose shtetet e pazhvilluara, nuk kanë akses karsi morfinës dhe kjo është shumë e rëndësishme. Është frika se mos me këto medikamente abuzohet. Është frika e diversionit. Por ne edhe në vendin tonë duhet të kemi ligje dhe rregulla të tilla që ta lehtësojnë përdorimin e morfinës për pacientët, për të smurët dhe për
për arsye shkencore, dhe njëkohësisht të forcojmë ligjet dhe rregullat të cilat pengojnë abuzimin dhe diversionin. Domethënë rregullat dhe ligjet që janë për abuzimin dhe diversionin mos influencojnë tek shëndetësia. Pra të krijohet Erdhi dhe ky mesazh i rëndësishëm, po për t'ju kthyer edhe një herë temës ndoshta më të rëndësishme për cilën menduam ta ndërtonim këtë program, në lidhje me të informuarit e pacientit për sa i përket diagnozës së tij. Është e drejtë legjitime e pacientit që të di se çfarë ndodh me të, çfarë po ndodh me jetën e tij. Në fakt ju thatë përmendët para pak që është miratuar para disa kohësh karta e të drejtave të pacientit, në të cilën ndërkombëtare, në të cilën parashikohet që pacienti duhet patjetër të jetë informuar dhe do të kthehet në një detyrim, le të themi, të mjekëve për të informuar ata. Si e parashikoni këtë të ardhmen? Karta e drejtave të pacientit ne na fut para një përgjegjësie që pacienti duhet informuar, por sidoqoftë, nëse do të mbështetemi edhe tek ka hyrë karta e drejtave të pacientit, por ne njëkohësisht kemi edhe kodin e deontologjisë, dhe nëse do t'i ballafaqojmë të dyja, kuptohet që ne duhet jemi shumë kujdesshëm në thënien e diagnozës. Është e njëjta, domethënë ne duhet të shohim, do të kemi parasysh shumë arsye. Mosha është një faktor, niveli kulturor është një faktor, besimi fetar është një faktor tjetër. Statusi psikologjik i pacientit në momentet caktuara është një faktor tjetër. Do të janë shumë faktorë që ne duhet të... Nëse pacienti do t'ju pyeste, juve do t'ia thonit. Nëse pacienti do ta kërkonte një gjë të tillë, edhe kërkesa ka dinamikat e saj. Ne vetëm më parë që është një proces gradual komunikimi diagnozës, që do të thotë antarët e tjerë të ekipit marrin informacion për pacientin, ato që thamë, të gjithë elementet, mosha, karakteristikat, role dhe përgjegjësitë, në të qenit besimtar apo jo, si ka reaguar kur është ballafaquar me lajme të këqija në jetën e tij të mëparshme ose më saktë deri në ato momente. Si është statusi i tij psikologjik? Pra, merret një informacion i konsiderueshëm në lidhje me gjendjen e gjithë dimensionet e shëndetit të pacientit, qoftë social, qoftë psikologjik, qoftë mendor, qoftë fizik e tjera me radhë. Unë dua ta sjell edhe si pyetje të fundit, po edhe si besoj si një mesazh apo si një opinion tuaj në gjithë secilit prej jush. Cilat janë edhe një herë avantazhet apo dizavantazhet, varet se si do ta mendoj gjithë secili prej jush në lidhje me të thënurit të vërtetës pacientit dhe cili do të ishte mesazhi juaj sot në këtë program? Sigurisht thënia e diagnozës në për disa pacientë me një nivel të caktuar arsimor dhe kulturor ka avantazhet e veta. Pacienti dhe familjarët e tij, duke u njohur me diagnozën, sigurisht përgatisin dhe parapërgatisin gjithë terrenin dhe prognozën, sipas prognozës së sëmundjes, përgatisin dhe parapërgatisin familjarët e tyre, veten e tyre në lidhje me familjen, me të afërmit, me rolin e tij që ka patur në shoqërinë, familje të tjerë, me gjithë shka që ai mendon, dhe sigurisht kjo është një përparësi që jepet pacientit dhe familjarëve të tij për të parapërgatitur këtë situatë në të ardhmen, dhe kjo është shumë pozitive. Por duhet të theksojmë dhe ta ritheksojmë që diagnoza thuhet ose në momentin e diagnostikimit pranë qendrave spitalore, ose edhe në momentin kur stafet e onkologjisë paliative e bëjnë këtë gjë. Por ka dhe raste, ose më mirë le të themi, duhet parapërgatitet dhe duhet vlerësohet nëse duhet ose jo t'ja themi diagnozën pacientit. Nëse ne fitojmë realisht më tepër, duke ja thënë, duhet ja themi. Nëse ne mendojmë që nuk fitojmë më tepër, por humbasim më tepër në lidhje me pacientin, me jetëgjatësinë e tij dhe me shëndetin e tij, mund të mos ja themi atë. Doktor Kristo? Neve si mjek na e bën më të lehtë punën, kur punon me një person i cili e di diagnozën dhe të kupton për ato që thua, se shpesh mjekimet kanë dhe efekte anësore dhe ti nuk di si t'ia shpjegosh pacientit. Nga ana tjetër i lejon pacientit që të marrë ato vendime që janë të domosdoshme, mund të mos lej bishta mas vetes kur t'iki, domethënë, kështu që në këtë kontekst mos përmendim pasaj dhe të drejtën e pacientit për të informuar, në këtë kontekst them që rruga më e mirë është informimi. Sigurisht. Qëllimi kryesor i kujdesit paliativ është cilësia e jetës pacientit. Kështu që në këndvështrimin tim është vlerësoj, gjyko dhe pastaj vendos të komunikosh. Kështu që përpost paturit një pacient me tumor malign dhe që pëvuan nga një sëmundje, nga një patologji e caktuar, të paktën të përpiqemi të ruajmë sa më shumë shëndetin e tij mendor. Pra mos kemi dy diagnoza brenda një pacienti. Kështu që duhet para rast pas rasti, duke vënë theksin nga qasja për t'ja komunikuar, padyshim. Iris? Unë vazhdoj të ngellem besnike asaj që thash në fillim në fakt, sepse mendoj që nuk ka asnjë mjek në botë që mund të vendosi se
çfarë duhet bëj unë me jetën time, sa do i mençur dhe i mirë dhe dashamirës që t'jetë ndaj meje mjeku. Kështu që për këtë arsye jam gjithmonë fuqishëm edhe besoj më shumë ke karta e drejtave të pacientit, në fakt, me idenë që çdo njeri mund të reagojë ndryshe. Doktori gjatë bisedave që bën nuk e di në asnjë moment se si mund të reagojë ky pacient. Ka pacient që mund të jenë shumë intelektual, shumë të dashur, që momentin që e mësojnë këtë gjë mund të kthehen në totalisht agresiv ose e kundërta. Po unë them që është dhe drejta e çdo individi që ta mësoj që po largohet nga kjo botë. Unë nuk më duket kaq e tmerrshme në kuptimin që ne të gjithë do largohemi. E sigurisht do ishte më e mbara dhe më e mira që të largohesh me radhë dhe të lëm fëmijët mbrapa, ato gjëra që ju themi gjithmonë, sa herë që na ikën një njeri i dashur, po mendoj shumë që individi ka të drejtë të di dhe të vendosi vetë shumë më mirë se sa një mjek se çfarë do të bëj ai me jetën e tij. Unë për t'u bashkuar kësaj ris, dua të kujtoj kam lexuar një libër para disa kohësh, bëj fjala ishte historia e një drejtori të madh ekzekutiv të një korporate shumë të madhe amerikane, i cili e niste pikërisht rrëfimin e tij. Thoshte, ditën që mu komunikua që unë kam edhe vetëm 100 ditë jetë, domethënë edhe 3 muaj, unë ndjeva njeriu më i rënuar, por ndërkohë tani që jam, thoshte, afër fundit, ndjem njeriu më i lumtur në botë që unë e dija që kisha edhe 100 ditë për të jetuar. Dhe tregon pastaj ai sigurisht ishte diagnostikuar me tumor, më duket, në tru, në kokë. Dhe sigurisht që ishte një gjë që nuk kishte asnjë lloj shenje më herë dhe kishte marrë vesh papritur pa kujtuar, dhe në momentin që ai lajmërohet që ti ke kohë edhe vetëm 3 muaj, ai thotë unë ndjeva njeriu më i lumtur në botë sepse ato 100 ditë unë do t'i jetoja si që dëshiroja unë. Dhe dorëheqen nga puna me njëherë për të marrë kohë për t'u takuar me gjithë njerëzit e dashur, të afërt, miq të vjetër, miq të rinj që ai dëshironte t'i takonte dhe t'i përshëndeste. Dhe sigurisht që e finalizoi të gjithën këtë duke shkruar, nisi të shkruante njëkohësisht edhe një libër. Librin e këtyre 100 ditëve të tij se si ai po i kalonte këto 100 ditë të fundit të jetës. Sigurisht që fundin e librit e përmbylli bashkëshortja e tij, sepse ai nuk arriti dot ta mbyllte, por ndërkohë historia e tij atyre 100 ditëve është e jashtëzakonshme. Duhet të vetëm një gjë të fundit, sepse përpara disa ditëve të hënën ndroi jetë burri i vajzës time të dajës, që në fakt është një person kështu i dashur për publikun, se tani më vjen sigurisht kur humbim njerëz të dashur është patjetër që është shumë e dhimbshme, është burri i Nertila Kokës, që është këngëtarja. Nuk po marrë vesh tani dhe po vjen shumë keq. Një dhimbje shumë e madhe sepse Sokoli ishte një djalë shumë i mençur, shumë i mirë, edhe djalë i ri, për më tepër. Por unë mendoj që ai e dinte, Nertila e dinte, ata kanë jetuar një histori dashurie shumë të bukur në kohët e tyre të fundit, sepse mendoj që është e rëndësishme që njeriu t'i thuhet ta diagnoza dhe të vendosi ta jetojë ashtu siç do vetë ai jetën. Për ta Po vjen më tronditi ky lajm, por Nertilën vjen shumë keq, shumë keq. Për ta përmbyllur për publikun, do thonim që tumoret sigurisht janë sëmundje të cilat sekretin e tyre kanë në zbulimin e hershëm të tyre, dhe ajo që mund të thonim sot për publikun është e tillë, zbulimi i hershëm i tyre është e barabartë me shërimin e tyre, zbulimi i hershëm i tyre është e barabartë me një jetëgjatësi deri në limitet e një që sa zgjat jeta, dhe zbulimi i hershëm i tyre dhe vajtja për çdo shqetësim që ne kemi te mjeku dhe mendimi se mos kam një gjë të keqe dhe të friksohemi, dhe sepse plot nga publiku, nga popullata shpesh kanë frikë të shkojnë te mjeku, është një gjë jo e mirë, kuptohet, por që me shenjën më të parë që mund të kemi, duhet i drejtohemi mjekut, sepse një zbulim i hershëm është i barabartë me një jetë, është i barabartë me shërimin e këtij tumori, është i barabartë në shkenca sot e onkologjisë ka një shprehje tumori shërohet. Dhe tumorët shërohen. Realisht nëse ato zbulohen herët, ose shërohen, ose jetëgjatësia e tyre është e barabartë me limitin dhe fundin e viteve të mplakjes. Unë jemi në fund fare, duhet ta mbyllim, doktor. Po, me një apel do ta mbyllim apelin tuaj. Kryetari i Shoqatës Shqiptare të Kujdesit Paliativ, unë doja t'i bëja një apel politikës, duke përfituar nga ky moment, që ta shikojmë një sy tjetër kujdesin paliativ dhe të na mbështesi në mënyrë që këtë kujdes që është kaq i domosdoshëm, ta bëj sa më shpejt pjesë të sistemit tonë shëndetësor. Është e domosdoshme. Ju falenderoj shumë që ishit këtu. Ju falenderit për gjithçka na thatë ndat me ne, ju falenderit edhe për historitë tuaj personale që ndam të gjithë sot së bashku, po ishte një temë, duket sikur ishte e nevojshme ndoshta edhe t'i sillnim këtë histori për t'i ndarë edhe me teleshikuesit në mënyrë që mesazhi jepet sa më i plotë dhe sa më i qartë. Falenderit edhe juve të dashur miq që na ndoqët në këtë pasdite, takohemi në programin tjetër.
plenty. It's never enough for me, if that's the way I like it. You taste the melody without a referee, if that's the way they like it. No commodities, not even a cup of tea, if that's the way they like it. Oh, keep on feeling better, love me please and stay.